Ardit, unë e thash po e nis me ty dhe ndoshta regjia dhe na ndihmon që të na nxjerrin në ekran këtë dokument që ju keni publikuar. Për çfarë bëhet fjalë, nëse mund të na shpjegosh pak përmbajtjen e këtij dokumenti? Atëherë, dua për së pari të caktësoj edhe njëherë këtë gjë që ne botojmë dokumente çdo ditë, është pjesë e promovimit tonë dhe nuk ka asnjë arsye konkrete sepse një dokument del në një moment apo në një moment tjetër, se sa është fakti që arkivistët tonë gjatë punës tyre të përditshme shohin dokumente të cilat janë pak të studiuar ose dhe as pak studiuara. Ka me mira dosje në arkiv që nuk janë hapur kur nga studiuesit që në çastin që janë përpunuar. Dhe rrjedhimisht para pak ditësh është botuar ky dokument në vazhdim e promovimit tonë, që bëhet fjalë për një dokument ku një qytetar shqiptar me emrin Gjon Lusha i raporton të milicis fashiste se si pas informacioneve të mara nga pala greke, në momentin që mbreti Zog bashkë me enturajnë e vetë kaloi kufirin e kapshticës për në Greqi, kishte një sasi prej 250.000 Napoleona ari me vete, ndërkohë që atje listohet edhe shifra të cilët kishin Abdurrahman Krosi e të tjerë personalitetet të cilët shoqëronin mbreti Zog, që është e pa përputhshme me shifrat e tjera të cilat janë në qarkullim. Se duhet të saktësojmë që nuk kemi një shifër të vetme mbi pasurin që mbreti Zog mori me vete në çastin që u largua nga Shqipëria,